Ndalesat në çdo lagje të Tiranës janë parë si mundësia më e mirë për kandidatin e koalicionit të djathtë Halim Kosova për t'i parashtruar qytetarëve projektin e tij për kryeqytetin. Në një takim me banorët e rrugës së Durrësit, Kosova tha se nëse do të marrë votën e tyre në garën elektorale të 21 Qershorit, do të ndërtojë 10 shkolla të reja e 10 të tjera do t'i nënshtrojnë rikonstruksionit për t'u përshtatur standardeve bashkohore. Me 10 shkolla të reja është llogaritë që të strehohen 7200 nxënës. Dhe 34 shkolla të tjera të rikonstruktohen. Të ketë biblioteka digitale, të ketë në shkolla ambiente se i ka bashkia këto, të ketë ambiente për stomatologun, për vizita, për psikologun që me ndjek disa parametra, në mënyrë që me i kap në kohë probleme shëndetësore ose me bë paranalimin. Ne kemi llogarit një lloj fondi edhe për trajnimin e mësuesve, për ngritjen profesionale. Aty ku shifet për rreth shkollës që mund të ketë terene që nuk ndërtohet gjë ose ka i pronar, bashkia t'ja marri, t'ja blej pronarit, kur ai nuk bën dot asnjë lloj aktiviteti për shumë arsye, t'ja blej dhe në mënyrë që të zgjerojë mundësitë për kohën e lirë të nxënësve. Ndërkohë në një takim me banorët e zonës së Kodrës së Priftit, Kosova u ndal tek projektet e infrastrukturës. Nuk do fillmos gjë pa e panë vend. Mbani më këto. Siç e kanë bërë gjithjetës. Të keqen më të madhe ne kemi ka kanalizimet të ujrave të zeza. Ky është ndërtimi i rrjetit kanali ujrave të zeza, kanali ujrave të bardha. Është për gjithë lagjen, jo për një rrugë. Don kur të mehet me UB, do mehet si blok, nuk mehet vetëm një.